Olta Gixhari ka bërë lëmë shrjetin me një video të publikuar së fundmi në rrjetet sociale. Ajo postoi një video teksa shej duke kënduar këngën e re të Ledrit. Një veprim që le të mendoj se mes mikishës së saj Sara Hoxhës dhe Ledri Vulës, raportet mund të jenë rregulluar. Kujtojmë se videon e Oltës reperi e ka ripostuar në Insta Story dhe përmbishkroi paranormal Olta, por kujtojmë gjithashtu se menaxheri Ledrit konfirmoi ndarjen e reperit nga Sara Hoxha disa ditë më parë. Ai shtoi se dyshja kanë raporte vetëm për vajzën e tyre Poin. Ndoshta Olta në mesin e kësaj marrëdhënie po përpiqet të rregullojë këtë marrëdhënie dhe pse jo ta rikthejë në normalitet.